Të nderuar teleshikues, ju përshëndesim ngrohtësisht këtu nga studio televizionit Syri. Jemi në emision në radhës me dy të ftuarit, jashtëzakonisht të preferuar të mi, zoti Xun Qetaj dhe zoti Saim Tahira. Përshëndetje të nderuar dhe mirë se keni ardhur në televizionin Syri. Saim, mirë se ke ardhur. Mirë se keni zgjedhur. Faleminderit për ftesën, faleminderit për pyetjen, si çdo herë, siç e thash atë, si shtepim. Zoti Saim, ju se e shihni për momentin gjendjen tek ne. Pa gjithsesi ka trahuar, do të thotë që ka ndodhur në Kosovë, që di më ramin e qeverisë në situatën e pandemisë gjithë ato. Unë mendoj se në orën e kësaj qeveri ka filluar një stabilitet, ka filluar që gjërat të binë binare qoftë në politikën ndërkombëtare dhe qoftë ato vendore. Siç e thash edhe parë, do të thotë takimi që ishte në shtëpinë e parë në Washington. Unë mendoj se është një sukses jashtëzakonisht i madh për neve dhe njohja e Izraelit, që do ta llogarisë një ndër sukseset më të mëdha në këtë kohë, do të është një njohje strategjike për neve. Dhe vazhdimi i bisedimeve normal në Bruksel, që ne jemi pjesë e bashkimit të Evropës dhe bashkimit të Evropës, dhe vazhdimi i tyre. Gjithashtu po mendoj se edhe në politikën e mbarshme ka filluar, sepse vetë kryeministri që po vjen në politikë, nuk po vjen në politikë për çamse, po një politikë turp që unë po e vlerësoj ashtu dhe peshme, ndërsa partitë politike duhet të jenë shumë të kujdesshme, sidomos ato të opozitës, edhe Partia Demokratike që gjana që në interes kombëtar. Mos ta përdorim luftën e brendshme politike dhe t'i pengojmë ato që në interes kombëtar. Për shembull, marrëveshja e Washingtonit, u na zgjidh gjëra, sepse Kosova mas disa vite u bua në top agendën e bashkimit ndërkombëtar, do të thotë, dhe ato ligje që vinë në parlament, shembull që janë për rinkëmbje ekonomike, për ato që janë në interes të popullat, mos ta shfrytëzojmë partitë politike inatet personale, inatet e klanës që ta zonin, edhe inatet e partive mes veti dhe xhelozi, po ti votojnë dhe ta kalojmë këtë pandemi sa më lehtë. Unë kam vetëm se një citat, zotit unë, mos harroni, të fortëve të politikës nuk ju intereson shteti dhe as qytetarët. Mendjen e kanë tek pushteti dhe ruajtja e pasurive të paligjshme, shkruan Florim Zelqa. Çka thoni edhe kësaj? Edhe komiti si na lezove, në lidhje me atë skandal me hemointe, do të mund ndesë. Është fakt që me Saimin nëse 100% spajtorëm, e kemi edhe kulturën, edhe mjekësinë, që ne i debatojmë me ndihmën e tij, ka të drejtë, ryshe flasur, jeta ime në parti politike s'ka qenë. Ka të rëpë e sot, janë është një pozicion që tjetë një këtë. është në ryshe kërë ki mbrojtën nga partia, e rrullë bojnë, ama ki mbrojtën. Në ryshe shkështë politikë. E tash në këtë prizën, edhe e ishte i mirë. Situatin që i bilet, ma pëtëtoj ta. Po shështu, Kosovë është një gjendje as e fështirë të fortën, po njerës që duhet me qenë të fortë. Njerës që kanë dëshmu fortë për vendin, ata kanë rrapë për toke. Ndas pipomje ekonomike, sociale, kapitale, hapësira dhe mediatike, po do të frikë të tonë. Ju pak merë... Neve i që ata të forë që i ka thonë aji, që ka që se moremin, njerëzit e përkushtuar për vendin që të forë për vendin, të nërën pozita të urta, të ligjit. Cilë që në ka? Mos të mund të ashtë të parti, të unë bëjt dalime pasaj mrena partive. Edhe askush në të drejtë se unë, në bëjt dalime mrena partisë, nuk jam me klan, nuk jam me parti. E sa të është titen ku të fillonte marrëveshja, që për të kemë në nështruar. Ne, Washington nuk shumë një tani. Orni gjabra, si mas pëndime të zotit koti, unë nuk fiksuar. Sot se unë shkojme për shtetutën se shkjeni, dhe unë nuk kom mandat për i as kujt, as ma pak për i vendit, me po më marrëveshje diçka që atje nuk ka përvohë. Unë nuk e restoj. Pse? Disa kohë... Këtë e thoni para se me shkua, pa? Para se me shkua. Disa mujtë para se as nuk ishte Washingtoni fare. Unë e bësha marrëveshja për Brukselin. Në thonë shumë para se më orë marrëveshja me tonë, unë e më shumë një atikur.
Kosova është një zjarë të vështirë për një alternativë në bisedim. Alternativë të vështirë. Dhe po dallim pozitë opozit, ne nuk kemi pas suksese kur në asnjë marrëveshje ndërkombëtare, nëse nuk shkojmë unik, normalisht, për çështën strategjike është më kon një oponent mbrapa. Në punë të sigurisë në ndërkombëtar, kemi edhe një krapsë e prish marrëveshjen. Siç pretendoj tash kur ti gjoni të një marrëveshje këtu, që nuk e bëjmë. Mirë po është mirë, po në vija të trosha diplomacisë, ne do të shku opozit të gjithë kratë, ne edhe të shpet qesë publikisht, të shpet për qka, nuk është një me thonë, të më propozu që të bëhet një panel, populli 4-5 vete, të të asë pak të kënë të ndikur në parti, dhe ndikojnë në kryberi. Dhe ata të frejnë onësh, ata që që bërë në në së gjumë, që ka një edhe të qesi dy alternativë. Alternativa por shkon në bisedime që të e ki kufinje, e ki dyshene dhe e ki të fonin larë. Jashtë kësone nuk lene. Një sekundë. Pasaj, të thotë të konë alternativa dytë, që sot një me thonë as ta shune, as nuk ka sekretese diplomatike, alternativa dytë nëse nuk arrujen suksesën, se marveshët nuk të të polarizu, edhe më pajtu. Në është atur në shumë. Edhe këshimi nuk gudzëm e po jashtë alternativës dytë që të rëjtë depo. Rëllë por dole me njënën, që është e aprovuar, pozitë o pozitë, dhe një panel të 4-5 personëve këtë në sozë asë në ena, nuk e kanë bërë. Shkurja, është të më thonë tjetër, aplahotit dhe në regjimit të me tranë, mund të relaksu. Edhe e kom shurit shkërë, disa një dhe të dy nuk e di para tash në sëpët një të apra e në gjuhë. Po dhe që në e di ndryshë të të ndryshë dhe të tërë. Shkurja nuk pajtona me sa ime që të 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 në gjohë. Ne e kemi ditë për sharën për Shëngeni. E gjitha partit në parlament e kanë mund poshtë. Klone ka posë, po një masiva jo është mund poshtë. Edhe që shkuzovë të tash të këni familje me pranu Shëngenit, i cili e din mirë çfarë gjëra është Kosovë për Shëngenit. Ishte ufë dhe Bulgaria. Nëse gjatë vestima në këtë, se po ndodh? Aty kështë e gazetarë, analiza që në shku, zishë ata sa në vetë, për të të dreshë, gjatë këtë ditës, të më gjuhë. Nuk ishën gjene më dhëtë, shka po këtë, nuk për ditë s'ka po ndodhë më enda. Si pas jush, Abdullah Hoxha e ka shkel kushtetutën. Si pas jush. Nuk isha thonë kushtetutën, po bashkëpunimi moral. Për një marrëveshje vendit e ka shkel. Edhe dy është me ronë që ka shkel që ka ditë çfarë gjëre ka dhënë për Shëngenin në Kosovë. Shkel e dy fish. Unë të di çfarë gjëre u ndezën edhe unanimisht raport Shëngeni. Në këtë ditë. Dhe prapë se prapë kompani po negocoj për një Shëngen i cili në Kosovë ka dëshmuar. E zoti Sej, po, më fal, vetëm se rreth sidomos rreth këtyre pikave. Ju thatë se ju pajtoni, sidomos me... Unë shumë... Ne, apo në shqesë? Pajtona me Sej. Jo për gjithë që koncept me bazë, bine dhe të qije. Po është realitet. Pajtona që po, me pikë po mje diplomatike, është suksesima. Unë, nëse po vjetë në përshgjetë se në në temë në... Po mirë, jo, o është mirë, o nuk është mirë. është bërë një zhurën diplomatike, është e mirë. Ajo bazat ka do pas ka të tjece. Në të koptim po, nësu ma hini në gjithën, këtë posë, me gjithë se më tonë vërteta, asë në Izrael, që kujlarejnë e të asë në Amerikë, nuk ka posë me tia të fanë për këtë marveshje. Ka qenë e këndë. Unë e disha të po të disë qenë, diçka fërë që kështë ndodhë, në shamën me Jo, vetëm se kjo është Zotizun. Forë Kosovë, se sa në Amerika. Po, Zotizun, dhe thot, ju nuk pajtoni me këtë marrëveshje. Ju nuk e shqipni flasim për vendin tek ne atje. Që s'me do. Që t'i japim edhe aftësi Zoti Sej. Pasi që shova para marrëveshjes, as pa vesh për Budapesh, më tek më rabu. Unë e më donë, kuj krejët marrëveshja e për në dhe të këni. I po politika të e që ka me apiku. Për ne zbëtu. I këtë që me drapa. Do të përskaru. Se pasaj në një atë një tjetër, Zotë i Hoxha, dhe ditë
gjenën që konë Kosovë, pra ne për shama me dohet e se visë që konë telefon. Për një dhe kjo një gjokë që vjetë në rikë, se të një kura tira, tash në roba, se të një tash sa vjetë për të ndërë në vetë. Tash një nuk ojë gjokë këtë. Lufta dhe jo në shku gjitha unë të botë me gjitha vjetë Kosovë dhe ajlore. Në mërë, mirë po, a ka interes Kosova? A ka interes, po, zëtë sajmë, a ka interes Kosova, do të themë në beton. A ka interes me këtë marrëveshje Kosova? Po, si më morë, s'kemi interes ta pëse ata kanë, se vitë tja t'i kanë atë të prëmë të pavoj që në Na pishposhë mendimet zdo të që ja qëlloj. Jo. Sepse në diplomati shumë gjona e në taulin, na përglasën veç atë që ka i di. Unë mendoj të ka qenë pozitive për një arsye. Se ka një dalim shumë malë nga marrëveshja që ka qenë në mes Shqipërisë dhe Serbisë, në të Tiranë, që ka qenë direkt Tiranë, Beograd, jo, s'ka qenë Prishtina fora e kyçë në atë disciplinë. Dhe sa tash e kemi një garancion fort nga Shqipëria, e para dhe dyta kapitale amerikanë është mund të prezencën. Se diku ofrit rreth 13 miliard, 14 miliard investime. Dhe në kurzën me pas barriera, kur një kapital amerikan që për një fitohet shumë e madhe, që mos vjen as kapitali rusas kinez, por kemi kapitalin amerikan. E para dhe dyta. Nëse është i qenë historikë, edhe në ambuje kemi qenë skeptik në pjesë e madhe që në pajtume në shkollë, në kështë në ambujës. Nuk ka qenë, po ta lexojsh, nuk ka qenë shumë e favarshëm për jetë. Në shkrimi i marrëveshjes ka rezultat bombardimi i natës. Ka suksesi më i madh i Kosovës. Masone, në marrëveshja të isoj, nuk shumë e favarshëm për jetë. Po ta shqisoj. Dire të manastirë dhe tu të kjo prona, do të prona e kishave ato që janë ortodokse, ato ne e po, soli pavarësinë e Kosovës. Prandaj kësaj era, vini Schengeni. E ka një garanci nga një superfuqi super pak garanci në Rambin. Dhe kapitali amerikan, ta që futën nga, masa me i fëqita, ako është cikur me qenë të super Kosovas së një zone e lëkumën gjitha. Dhe kur të lidhesh me detin e gjenjërëna, dhe me detin me zdajnanën tjetër me korunën me, do të jenë fitor që du një pak ma larë. Para është, nuk e unë të zunin një panë shumë zonë për asyse dhe të zuni ishe në prizme neutrale. Dhe ka nga dhinta. Po partit politike ta shfrytëzojnë për profite politike, këtë marrëveshje, të gjithë kanë kërku që me qenë Amerika prezent dhe garantuese. Këse radhe ishte Amerika, sepse ishe mune Amerika. Shpinë e barë. Dhe tash në një anë thu, neve dojmë qenë garantuese dhe Amerika, dhe në anë tjetër është marrëveshje keqe, nuk shkojnë të dyja, nuk përputhën të dyja. Dhe këtë drejtë do të vërtit më mirë të ndërë me thonë. është të vërtit. është një marrëveshje që nuk ishtë dohë me bomë, por dallon nga ajo se e akuzojnë, do të vërtit i vetë Keqen dhe vetë Zotë Mustafa ka thonë. Kjo është një mini Jugoslavi. Tash me e rrudur, për Shëngeni. Dhe sot tash më në dite, po më vesh të tjetë, u shku pranu atje. Ma mirë të dole, si që është, shumë në qashtu mas buzane. Po dole të shkoti më thonë, legjoni këni të vërtit. Vetë për tja ime, të me Zotë Mustafa, o dhe vetë. S'ke blonë gjohë pa furë për Shëngeni. Dallimi është, tash të kenë Amerikën, në Amerikën të thonë, nuk përzojnë me hi asim marrëveshje pa posë prezent Amerikën i qënë. Ose, në të që mune me implementu. Me ndesh më ndojë substenditu to. Më thonë, kene të dejtë gjitha akuzat i prenajë. Po akuzat, une i hudhi poshtë, për arsye se, unë du më konë rani. Për arsye se, lëshë ishin ato, kur Amerika se ishin involvume, lëshë dhe poshtë Amerika, që po puqet me ata që përgët kë, ata shumë, po nuk është të tërë. Të tërë. Pastaj, voti nuk të përgët. Du më këtë ashtë të voti qëtavme, por tila në seoncën, kur këtë sakit për, ka qenë seoncë që të me një. Unë kom seoncë që për kam i kom filmime krejtë. Unë qoj si fëmija, si ma në zërë. Që më më thonë, në ro, qeveria, rrëdë ke, rrëdë lusje. Në jo për shovetit që nuk jam në nivellin në duhur, se unë shku lëtër, që të vjenë. Unë si ngritë politikismë në ta. Në kryti vetën, unë qoj si fëmija, pa konë parti. I konë në datë i pëllonë, po të më zekë në që kam shku ati, pësta ro. E zemë në më të dhitë të ty pëse, në kushtimet e mika ishin aty. Edhe ku për i shumë për i soj, të më qoj. Tashti, si
Në ramjen e qeverisë, është dash me mendu mirë zotit politik, edhe atje. E ka një zë, një ose në që këtëm për e që bëm gabime 4 sa parë tjeshtë, që së është të natyre se me neshtë. Tjeshtë se dhe shtë është të sërë mune. E thash po, ku tjerë pak sincetë të sajnë. Në politik, tjeshtë sinqertë, ma mjë, me njerë pajtot si tjeme falimentu. Vjosën, për shamë të atash, për të partisika, e kanë ashtë sinqertë, edhe të besushme që kanë dëshmu, sa herë ka votu e vetë një aty, e prapë e rezistu, edhe kanë geni aty. Është aqë sinqertë, që të fëtirë është me tash kërë u tha që përdo më dojë për shamë në partime këtu, unë e këndorë publikisht, që më dojë shumë që ka të krasë me këta që të shkruve. Edhe zeshë më shkruve. Nuk e du daljen e zotës Vjosa Osmani me partit të rejnë. Aqë pa pak një bashkë në gjithë kutët, unë vetë në dosë. Se vetë në dosë nuk ka nevoj absolutisht për një Vjosa Osmani, po ka nevoj një votat e veta e një Vjosa Osmani ka fort, jashtë vetë në dosës bashkërin që kanë pasë. Vjosa Osmani, cilën rrugë të merë, së kom tonë, ta shpetëm, cilën rrugë të merë është një gabim, do është zotit i kam marë. Po jo duhet një rrugë të marrë. Unë kam frikë. Po jo duhet një rrugë të marrë. Unë kam, jo, ajo do të më këthuj në të kërë. Edhe du në besu që një mardeshit vogët me kundështarë, që du me fërshatë të lufe. Një mardeshit pak se du, kësoj në në një gjimë të prapë të aki. Mërë pak të vetë, i një të kota. Se sakriticën e saj, të në në tote, në që në që s'kët po që shke po të pora. Në drotë jo ka në hotash, që s'ka që ka bënë, po të ishka tjetë. Tu me thonë se një vetë, shumë të partisë e time, e kanë frikë mësë për në mërë të Vjosa mrena. Që ata nuk e dojnë, Zotë Sajnë, a keni frikën që do të mbete Vjosa aty? Jo, absolutisht. Ti e din që kemi posë në një mision, bile një kënë piti me këbo, a do dhe Vjosa Osmani për leve. Unë kam thonë, Vjosa Osmani, mundu me qenë Vjosa Osmani vetëm e leve. E vërtet, sepse është produkt i leverës. Ta kam thonë në mision të përse. Kam thonë në një shkim për atri ditë. A ditë në parlament, mu do kë shumë e pa kuptim. Bile i kam thonë, je ka gabon në këtë vallën në hapa i vëra. Se ti nuk je, sepse je nga një shkollë komplet krejtësisht tjetër. Nuk është shkolla e majtizmit të albim kuti Vjosa Osmani ose diku tjetër. Është shkollë djathtisë e lidhës demokratike. Prandaj autoriteti, vlera, se vlerën e ka, s'mu ja hapë Vjosa Osmani. E ka edhe i ngritet vetëm me letë. Pajtona plotësisht çdo gabim që e bën me darkë në letë e kesë ose në të formu partit, ka me dështun politikë. Prandaj, jo vetëm që unë i frigona, unë i gëzona më metën, e duhet më metën. E para, edhe i dyta të kam thonë në emision. Kur e kam pasur në që ka qenë në një emision në këtë edhe. Bajrami, i gazetori. Vesim. Apo? Unë atë natë më tepër e kam dëgjuar të emision në rrugën kom si sa unë. Sepse nuk ishte e Vjosa që unë e një. Të ka që i hapa dhe da dhunë për i. Se për hirë që ati elektorat, Vjosa Osmani e dush me përbidis shka shumë qëka dhe në nejta. Dhe jo më dojnë hapës në emision kune e partisë vetë, ku ka qenë në nënkrytarë partisë, dhe të gjitha të probleme ka mujtë një shqytu një parti. Edhe ka një përkrajnë, në kërësi e ka pas Vjosa, një shtetë i vëzhet shmarë, apo se. Prandaj ka gabun hapa për hirë të ati që pajtonat, sinceriteti për ndoshta edhe ka një ego, se egoizmin politik dëmë të. Mirë, Ego duhet me elon hapa. Shtrot tani pyetja, jo, po, vetëm se shkurt. Po, në thejmë nështë, do haspori, Vjosa është dashë me të lëru, atë që e theti, vetëm për hirë të asaj, se 3 të vota kundër që dhe një partit si ka pas, që kja qesit të mund për ditë. Vjosa është dashë pak, për që ato me më prazymë të ndërgjot, kanë parë, kundër. I herë, 2 herë, 3 herë, tash edhe 4 ka fundit, kundër, edhe më ka borë. Për hirë të asaj në fakt, për ata fakt dhe tore, Vjosa është dashë pak më mund të dole me lënë një, dhe u liri, me kundërshtarët në partit. Një sekundë. Mos ka pjacesin ditë në këtë kërë. Edhe nuk më ka një për zotit voti, duhet 3 vjetë Vjosa me po që gabim, është e kundër ta.
I duhet 70 vjetë. Tonë atyne, me vote me sa më thot me po, që kur ka votu Vjosa të 3 pikat, ka dhonë të desi ka postë të vejtë. Tërë për mori prasysh. E që, qysh për presidentin Zoci, këndër. Qysh për delegacionin, këndër. Qysh për mësinë më e të. Në presidentin të televizonet. Halo, një njëri nuk duhet me më thonë për ka dole, për të tjacet voti. Për ditë të drejtë, i duhet të rjetë, në shpineva. Se duhet, jo më dojnë më thonë, të një falë, i ka thonë i me. Ta kote këtë ka thonë. I duhet të thonë 7 vjetë për me popull të ro, e kësit partit. Në pas me gjuhë unë të shëra qyteni. Nuk të kuptohet. Pjesërisht nuk pajtonë, arsye pse thush jam parimon politik o gabim. S'ka parimon. Mono është, duhet bile s'paku minimum dhe s'ka parimon. E para se po thotë demokracion. Ka qenë qeveria. I ledhe kres e ka votu për me. Pse votohu për qeveria e Ramosharit? Atë s'kite dhe tjirë që parimon. Sepse se përku parimon. Sepse ja ke votu partisë tonë dhe ja ke votu një kryeministri që vend të tërë. Parimet lejtë e dera. Sepse ke dëshmose, s'ka parime politik. Edhe pajtona që është dashtë, arsyeja pse dhe dashtë të gjithë partit politikë kanë ditë se duhet dhe më, dhe s'kanë qëra për më. Arsye pse e bon tashpor, gjërat e mëdha pse I bojnë kauza politike, partit politike, gjëra që më interes kombëtar, kjo është gabimi më I madh sepse po e pson shteti dhe kombë. Po tani vetëm se jo, po, Vjosa Osmani për momentin është kryetare e Kuvendit. Ne e dëgjujmë dhe deklaratën që para gjithë deputetëve Vjosa dul edhe e shprehi mendimin e saj. Shtrohet pyetja për momentin a është duke frymëzuar një politikë rinore në Kosovë, ku në fakt ata të moshuarit duhet t'ja japin primatin edhe të thojnë urdhënoni ju. Apo ndoshta ata të vjetrit janë duke stopuar rinjen, cilët vërtet kanë aftësi edhe themi sinqeritet për shtetin e edhe popullin përgjithësi. Në le dhe kështë që fjallën kryesore po thuj se ka Shërinia. Kryeministri hotë është Padre Juri, shumë është. Po. Riton Selmani është Padre Juri. Hikmet e Bajrami, të gjithë janë shtrese mes mëre. Vjosa Osmani ka qenë pjesë e kësaj strukturë. Dhe atë ditë fjalimin që kundërshtaj marrëveshjen nuk ndoni për shtypin jo. Sepse ti thush Abdullah Hotit, na ki premtu se nga Amerika do të na sjellësh njërin reciproke nuk qëndra. Se kur Abdullah Hoti nuk ka thonë se po shkojnë shtëpien e bardhë me ato, por në marrëveshje për parimin ekonomik. Negociatet e gjithë post marrëveshje. Jo, për marrëveshje ekonomike. Ja, nuk shkoj me negociu asgjë post marrëveshjes. Për ju. Jo. Për dihet dokumentet e tonë. Dëgjo, as qeveria Pas mund ka mashtu. Jo, dëgjom. Jo, nuk është. Abdullah Hoti jemi duke shkuar me bisedu për çështje ekonomike. Administrata amerikane non-stop kanë thonë se për çështje ekonomike. Ndërsa ka thonë të gjitha këto marrëveshje, siç e marrëveshje pozitime, janë një hap i madh drejt marrëveshjes finale. Dhe të gjitha bisedimet, edhe të gjitha bisedimet në Bruxelles që bëhen, për çështje caktuar, nuk do të kenë efekt nëse nuk përmbyllen me një marrëveshje përfundimtare të njëjtës reciproke. Nuk është me përpaj përfundu gjitha, urin të mosinda të pa gjetur, ato luftë, gjitha ato që bërë. Thotë kjo është problemi non-stop e ka thonë Abdullah Hoti. Andaj, për kush nuk ka pritin nga Washingtoni, bjetë në bërjarë që. Po, tani është edhe pyetje, kjo është e para, dhe të. Po. Mos u deva ta prishni, do pak prishe. Mos merre që unë për data shbrojtë unë e kom po ditë që vjose. Absolutisht. Unë I di pikat, unë po ditë. Unë më shumë e kom mbrojtë mbrojone se sa Po ato që the ti, pse? Nuk e votoj partisë e votoj ti. Për kundër dhe që aty e kun po, që unë po kundër dhe shatë. Po. Edhe në shkrimi e 2 presidentëve për në aty e mashturat, e ishtë Somalit, po, që të pa mikar. Jo, sa një mashturat, se o juriste, doktorë Jo, sa për jetë, po, aprote, unë të regoj diplomaci. Që ja kërkojnë ka herë, po jashtë kur zde. E pse votoj? Pse votoj okeja, e cila ishte flamuri kundër demarkacionit, e brutalisë nuk janë. Nuk konë vepru si shpesh që shtu vjosa, në mërmenja, po me mojë partijen që ka. Bashkë që të pikë, unë e kundër. Ka vetru t'i përpranën që unë i thashtë,
Parimet ishte dera. Ishte mirë. Për litë dera parimet. Ishte e mirë që e votoj dytë herë, jo centralistë. Se centralistë të halo optimiste që nuk kalon demarkacionin. Po kur u bën marrëveshje të dy presidentëve, ok, asi i dha tamam kështu. Ishte i bajë. E pranun. Dhe sa ka për, nësa për herë torë kanë që kupën të kështë. Ku non, flamuri i kondë të demarkacionit, i kende i kondë të bënë të shkatu. Të gjithë kanë vizituar pjesë, të gjithë kanë vizituar edhe katastrin e pjesë, që është vetë një katastër që është rrugë originali i dokumentacionit. Dhe të shkosh të i takshysh katastrin e pjesë. Takshysh. Atë këshishtë në ke punu në delë që të bisën punua e kemi dhejtë e mola, ku që kemi gjitha me bo në dokumentacion për këshishtë që të katastës për. Dhe kjo është arsye sepse në Komisionin e Badantiri, kriteri po është marrës elementi katastrali. Dhe katastat e pjesë nuk e gjesin e të. Në qëtë që nuk e gjesin. Prandaj të gjithë e kanë ditë, po e kanë përdor, ndoshta vjosa mund të mos ditë orave tim, por të gjithë e kanë përdor për një kauz të rrejshme, që është dhe e përdor i Ramushi tramurtari, dhe edhe vote e vetë. Edhe ta shkot plus, një marrëveshje që ratifikohet në parlament. Zonë, qësh mund është një korrigjë, president? Mund të korrigjoj teknikisht 1 metër, 2 metra, 10 metra, po jo që ka menuaj 6 km. Ka qenë mashtrim komplet i komisionit që e themeloj me shpejtim komishin, komplet mashtrim që ju ka vjetë për vërtim në mëshat. Një të dhe ka lejë. To është problemi. Pesë se kanë. Po. Po këthe, në nuk jetë të shkëtë. Jo, se dhe asë eksperta, po. Se eksperta. Një po kënë dëgju. Po. Një po tash më ka herë, dhe eksperti ma një më konë, për në Britëni. Ata të dorim në që për 45 vjetra ishtë Jugoslavia, në paskën qenë pështus, teritorit më të ty. Jo. Ja, nëse thuni, atëre të nësë të teritorin në konë tona, në paskën qenë pështus një pjesë të teritorit më në ty për 45 vjetra Jugoslavia. Marrëveshje. Jo që ashtu për del kjo? Jo, nuk del e kanë skribuar edhe zyrtarët e skalumes, ka qenë çdo herë marrëveshje që deri atje, një shtetë ka qenë, ku vjen administrativ, kryne, pastrane, punën dhe prona private, nëse mjetë katastrale, në komunën e Pejës shko, je për isa televizioni, shko dhe lëpe, kërko, qëri, thujmë, të gjitha jënë të. E dyta, pse këfori, pas lufte, piramidet i mesha. Po qëllimi është duar këtullën. Jo, e kam ditë se të ka rrjedhë nga marrëveshja akoma nëse parë, dhe e dytë nëse e ke lexuar intervistën e i austriakit, Robert Orhan. Tekstualisht e ka thonë në nistënisht nërje, edhe me centimetër në planin e atisor gjënë dhe definimin të si nuk të Kosovë. Dhe e din të gjithë politikanë të Kosovë, e din se edhe me Serbius të cakton. Ma me një për kauzë. Kërë kanë shumë kufini, në konë të disa herë, aty o bo kontrabonda me madhe. Edhe një frigur të mësini o gjëma. Kërë ku menu si tashti është Allah kom halja, edhe në ra kontrabonda jo në të mali ci, edhe të që ka në pojtë. Kërë shkurt në njëzë sa rëtë, shko, moshë të qitë, kontrabonda të tane. Një mire, që gëti muë, në hartën e mali ci, në tekstet shkollore, që është mësot? Në tekstet shkollore, po i kanë prezentu disa harta Akademia Shkencave Avion Kuratoni, disa harta tjera i kanë prezentu sepse në kushtat. Ata vetë Shpetin Bullici ka qitë ata. Ashtë të kajtë problemi. Shpetin Bullici, prapë shkëbet mund. Shkëbet në qitë. Ja, shkëbet mund. Ashtë të lesë që delë shkëbet në tapi. Që të pagun pej. Që të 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 po? Ja, nuk ka ajo është taks. Jo tapi. Dhe toksa, në pagurë toks një shtet tjetër, po të të që ka që republika. Në pagurë toks të ekipë të tonë. Në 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 qikë. Nuk o konë Jugoslavia, asmoni zi, që të kanë drejë për e zërë zi, di të këtë të qysh ka mujtë ajme në mungëri, u toks në vend që në rëshraj, u pagurë pej. A e ka të rriturën e vetë. Po, sa persona dule që ta dëshmu? 4-5 tonë, e ka dokumentë. Që i krejtë në rëzhoj kam pagu pjesë nga mata. Ja, unë i kam dojë, në djesh blot iqë, edhe ku shku disë herë në të të. Ata den për paden, në bujë në rëzhoj, po në djesh të tyne, na e në shpetu, e ka të djenë në janë,
Unë ishtë sot e 100.000 vetëm në mund. Po mirë, Pronë është të tyne. Pronë private, po. Një sekund. Po. Pronë për pjeshtë të tyne. Pronë private, po Edhe thëmë. dash të qka. Dash qka. Pushqimin, lënë, qka bitë, krejt, për duke atje, për mi prunë, ti vetë të mund vetë. Jo ndonë ato që për tu ti më punë. Jo ndonë e bjeshtë dhe duke në tona kanë qenë atë qëtovja. Edhe thërë, edhe të Por jo, qitari kemi në Malzina, në teritori të tona. Pasi kemi ble për tona të mund. mirë po Jo, dojtë e mi e kanë thiret bëllaj asemni. Po. Është në kufi, në do përdojtë të ka shrivullë, atje, edhe du të mi ka gjuhë do të bogishe, bjeshën e të bogishe, bogishe në shku, e kanë pronë të vetën. Edhe është thellë teritorin e Malinci. Pronë të vetën e kanë. Po problemi unë po flasë, nëse është marë sistemi kata se nuk e me të fëtja se alën tje. Absolut. Edhe le shkon zoni se të është koqa lëmtu, shkon katasin pesë, unë ka i ndërsu në shkuar, është ka qenë ato një barani që ka punu, edhe ka i ndërsu me ty. Do të qëndronë është edhe dhemshme, sepse ne s'kem punu kur me laps. Me laf të ka mujtë arajë. Edhe kësa herë për në mujtë. Që ta përfundojmë këtë demarkacion i kthemi aktualitetit. Sepse më mërëminja një numërit ajo është një temë e kaluar që ndoshta shtetet në tarmen o do të mirë edhe kësa. Tani, shtrohet pyetja. Bisedimet vazhdojnë në Bruxelles. Ne dëgjuam dhe lexojmë çdo ditë se do të jetë edhe tema e asociacioneve të minoriteteve në Kosovë. Është premtuar më herët nga partitë vendore atje se nuk do të bisedohet rreth asaj teme. Çfarë mendoni ju? Po dëgjoj, edhe me arrit zotë Gurti, në elecionin që kotash, që zotë nuk bisedoj. Se të shkata në shkoj, ja e të rinë. Po, mirë, po të herë do këtë të spisuar, po më mirë, e ka më implementu. Unë e kam i fritë tash si për herë porte thamë. Edhe nuk e di apo bëj mirë, apo bëj keq. Edhe shumë herë vinë dileme kur duhet thonë diçka që unë e di e gjallë për besë mi sigurt që ashtu den. E nuk e thëmë të që jo e thëmë me banesë, me komentu tjetë kom qefë, për që të përkrohej, se nuk dena me to. Qka bëj tjetë? Ta mojnë një delë, qështë që ki kalu, të bej betonës i qetë. Po, të ki... Cilja është kjo që... Problemi është që këtë për jetë pare dhe gjënë. Po, faktori këtë. Serbia, për asociacionin, nëse ne pojmë presion malë, që është dhinta me malë, me tërhjek asociacionin cilë është me të drejtë referendumi së shputin, që të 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 meni herë, që është takë, shputin referendum, në ditë moment caktum, e që të plogat, dhe është atë nuk besu alo që kushtetutë, dhe të shketit, se e kushtetutë, ka të nuk jo prej, asociacioni po, si që thot kushtetuta, jo partija politike, dhe individi. Modi Serbia, në këtë. Serbia e kom një fri. Edhe, përshë më thërë, në largu për tjepës bashkimit të parë. I qështë janë, në procese. Në procese gjota si në nejë kure këtë, në për kujës më dojë. Rrit, e ti shtetin, pripuna. Bën me shtetin ta. Që nuk o kërsinema së ka shtetin si dhe të shkot, se nuk i dirë. Dhe sa mund të ka puni shtetin dhe të shtetin të në rrotën si shtetin. Kjo në tjetë. Serbia, e kom frikën që ka me qitë mos asë tjetër. E thëmë përket pare, ka mund në gjurë, ka mund një në premisionet tjera. Ka mund shty, ka mund mirë. E bojë. Po, edhe Kosova, në Serb termin në te, nuk ka dhejtë për jetë të më, nuk ka shumë në shqitë. është një temë që nuk kam qërë për full në të se sem të mund të batimin. Po është njerë të drejt, për me ta qitë që ti si është te që vendosë te. Mirë, ato janë pretendime për të se. Nëse ta qëtë ty kush, po, pa i toga, pa i kushte politikë ndërshetërore do të ketë ka gjithmonë. Ata ta se ka në përdojë tjetër. Po, jo, unë e një pyetje duhet ta bënd pak më ndryshe. Po gjithë se postoj. Jo, vetëm se dëgjone këtë zëdëtu. Tani kemi dëgjuar disa politikanë atje e përkrahin shkëmbimin e territorit. O tjetër. Jo,
Asociazione associazione kur jemi ti. Po, është edhe ajo. Një minutë. Nuk asociacionet e lidhjes po na flas për asociacion. Tema është kemi. Po, nga asociacionet do të vijë aty. A do të vijë aty. Të nolën te asociacion. Po. Tash në Serbia shpesh thotë, po edhe ju keni qenë në Serbi po ku shkosh. Ja më vjen. Ha? Politikajt po konas zdrjall diplomaci, po më folë si qesh. Po, ne mund garantojmë me 101 marrëveshje. Në qoftë se populli serb, pakicë që që s'kam qenë ndohë, po një në dohë, përjetën vetë minimumin që ka ne kemë përjetu në Serbi. Në atë moment, me forca, me natët e të shkoqë pjesën e Serbisë, e të në ka i ka vi Serbisë e të aveshë Serbisë, i mësove. Po, vetë me që të kusht mundën vetë, nëse ti nuk, edhe është me rësike, se ajo ka qenë e dhunë që se bojti bota e dhe më një popull që shtarosi. Po, zëdi Tahire. Nëse ti unë në kom, po mëre, po, nuk e në ty gjona, nejta. Po, të dëgjojmë zëdi Sejnë. Kush nga dhona, dhe ne nuk do të dushim në shtiru për juve, mos i shko NATO. Po, shumë e qartë. Po, urdhë zëdi Tahire. Ne pi harrojmë gjërat që vetë kemi nënshkru. Në 2013, që nësë s'ka pojtë është. Kjo marrëveshje është ratifikuar në parlament. Në momenti që ratifikohet në parlament, ti merr obligim ndërkombëtar. Marrëveshje për parimin që në 2015 e ka nënshkruar Isa Mustafa ka arrit me fut gjykatën kushtetuese që përmendin. Dhe gjykata kushtetuese sa 21 sa janë ato nuk e di, që i ka thënë që nuk janë në frymëse. Marrëveshje ndërkombëtare gjykata çfarë kam dëgjuar, jurist nuk ka të drejtë mi komentuar gjykata kushtetuese marrëveshje ndërkombëtare. Po i ka thonë që nuk janë në frymën kushtetuese. Ai shumë lebër. Abdullah Hoti nuk u zën me hak këtë temë. E para, sepse e ka nënshkruar, e ka ratifikuar parlamenti, por duhet me ngull kom vetëm ato me i kur bëhet statuti i asociacionit, që s'ka kompetencë ekzekutive, ato që i ka në gjykata kushtetuese kanë thënë, ato që të largohen. Ka çka Abdullah Hoti. Sepse nuk ka për tema bisedime kur ti e ke ratifikuar në parlament tonë. Pse e akuzojnë Abdullah Hotin ose ta bisedime? Nuk ka më bisedime, se e ke ratifikuar. Statutin tani duhet me insistu që mu bo në përputhje me kushtetutin. Ka që ka Abdullah Hoti A bëni pyetje? A je optimist si kushtetuese ka merzote? Po. Ratifikimi. A mundet kushtetuta me e qik o votu për shprehje kushtetuese? A mund? Jo, se unë nuk jam jurist, unë po flas. Për në që i kom dëgju jurist, thojnë marrëveshjet ndërkombëtare nuk ka të drejtë me i komentu gjykata kushtetuese. Por nuk janë në frymën kushtetuese, ka thonë. Këto 21 marrëveshje. Do të çaj statut. Do të më ndruna kushtetuese për me jo, absolut. Frym? Jo, unë po të them. Abdullah Hoti duhet këtë me bo. Të gjitha ato që nuk janë përputhje me kushtetutën e Kosovës duhet aty me eliminu në statut. Ka çka Abdullah? Në statut asociacionit. Këtë kohën po them. Vetë këtë kohën, shumë çfarë. Edhe e ka sharuar Abdullah Hoti, e ka sharuar edhe Isa Mustafa. Të gjithë i kanë Besa është ero, besë në politikë nuk pozitë. Jo, besa është ratifikimi në parlament. A ka besa të makë? Parlamenti është obligimi ndërkombëtar. Asaj, a fort nuk dhe, të Kosovë. Po. A dhe ti si Kosovë, o këna kushton shumë, është besë që në kanë në përsi në kompetentës. Militerë, zëtë, në kofshë i vendë. Du më përmena e mëse kom që një rërmu. Jo, lirisht për vendin. Zëtë i vendit në kofshë. Ata janë. Nuk këtë zënë me bo asi marrëveshëm ja nuk piken, as presen, po ta aprovu ku vendi. Këna mjeresht kanë dollë në shkrimet, po aprovu këtu. Pasaj, o burra, o kompromitu, të faktojnë me komptarë që po dalin jo se jasë, se nuk po këzëm e cita si ku në nëshkru. As se ka nëshkru. Unë du me besu, si tash e tu të kënë nuk po më në konfirmu. Se o ka shqit, s'ka pravojnë të te. Ate ka bonë në shkem, që këtu nuk e ka morë pëncimu, tash taj, kënë pëncimu, ma deshtë të kushtu. Atër o burra, më s'le gurë, po rëtulluë, më s'le votë, si presidenta, si deputeta që ka je, mos le votë kur po shku me morë për me arrimë qëllim. Ke Që e marrë gjitha që ato bisedime, që e marrë veshje që kupollën e parë. E marrë veshje që që po thumë. Po besoj me, në një viti. Që e marrë veshje duhet marrë prapë balene. Duhet marrë. Që këtë që në do kësër. Duhet marrë, atë e pësër.
ti kur vjen në parlament mos avaton në sa të rrezikshme. A është Tush, pse? po pse po hudhet? Gjithë kjo është thjesht për pojena Politike. Elektorale. Që unë jem ma patriot që tjetër, merë dhe ma. Në Ramo Sharedini kishtë 2 përfaqësues vetë atje, dhe delet deklarante për Ojmanin. Edhe thonë se delegacioni i Kosovës ka prit sa 1 orë, vish për shkak mosmarrësh. E shpjegoi drejton Selmoni shumë tjetër. Absolut, as ka qenë problemi jonë, po ka qenë problem i shërbimit amerikan kura e ka po sigurimin e dërguarit. Mos e përdor çështjen që është në interes kombëtar për pojena politike. Kemi na tema mjaft në Kosovë marr për pojena politike. Morëm luftë politike me programe me ato, po jo të shfrytëzojmë këto që tha Xhuni por kemi unik, sepse në po mos të ishim unik me gjithë divergjencat që kemi pasur në mbuje. Atëre, për momentin jemi ku jemi. Apo bona marrë të popit, masara. Edhe një që tha për ambujet, ambujet, shko pu të Serbi, edhe unë kënë po, mas të fyty, më shko të Serbi që në nëshkru. Se të kishë në nëshkru, Serbia të kisha kadu, që i folë mëshë. E na mes në nëshkru? Hojmë të na. E na mes në nëshkru? Shka i shvo mes në nëshkru na? Mirë, na, me hezitime me nëshkru, që e modën nëshimet. Vesh të njogo. Nuk o bo paket. Vesh njogo. Nuk o bo paket. Hezitimi, edhe personata në Ljubljan, adenjë, dhe maqët, e që abonin në të në pika të shrake ka patu pëqë. Nuk ka pas më këty, këtë komandon ka këty me to që s'ka pas më këty të su, të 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 mirë, të të drejtë. Se dhe moqë me krejtja ka patohet, edhe mirë këme. Nuk ka pas pikë, tu që kësë ka pas më këty të pera më jeje, po e rëmë. Edhe të të që, i ipi preja tjetër, për në të e rëston me di më më vetë me ta. Atëre. Ato kanë bon dhe të mërshime, jo shumë. Po, kanë bon. Po, edhe e së shkuqo. Nuk o kur fa suksesi që arritët, suksesi më i madh është që vetë në Serbi, që nuk e nënshkroj edhe... Atëre. Lëgjo, automatikisht, nëse ne nuk e këshim nënshkruar, s'ka pas bombardime. Kjo është hatës dhjetja. Na do të me post ata që trunin që ka veç në nënshkruar, trunin që i ka din dhe nënshkruar, se aja konë disa përsi e faqen në shku dhe i në Ljubljan, ka qenë aty trunin që ka veç proceset për i vitit në apet, na ga në mërëngu, do të me e punë në bada Amerikën, ka shkojnë në rëmën. Ajo bombardaj, ajo është një me nënshkru, ajo të gjitha proces, as të një proces i rëndësishëm për Kosovë nuk është bo pa Amerikën. Kjo është formula, me di personin, nuk më duhet për merem, që shkuj ka thonë një pjurën të, nëse në do e në shku në Serbia, me mund të pjurë. E diktat 1%. Po ju garantoj që Serbia s'po dënë në nëshkru. Po, nuk kanë besu, në minëm. Ti këthemi... Ka thonë, na garantojmë që nëse ajo në nëshkru, na edhe herë, edhe një rotacion tjetër në se edhe, unë kanë bitë që nuk po dënë në nëshkru, po, jënë të kalume, ti këthemi aktualitet. Shka të ndohë, na shpibar, s'ka ndohë, ne s'du me frejku. Atëre, jemi sot ku jemi këto. Jemi sot ku jemi. Do të të Abdullah Hoti është kthyer nga Amerika. Marrëveshja apo themi zotimet, so marrëveshje. Po megjithësaj është deklaruar vetë për marrëveshje. Mirë po, ai ka menduar ndoshta ndryshe. Bile zotimi është më i fortë të na shqiptar me qyrë zotimi është pak më. Po, mirë po, do të është diçka tjetër. Tash janë pyetje marrëveshjet sidomos në Bruksel. Shtrohet pyetja, kjo klasë politike e cila është në udhëheqjen e LDK-s dhe koalicionit qeverisës, sa janë të fuqishëm që t'i udhëheqin këto biseda. A janë njerëz të duhur? A janë njerëz të duhur, zoti Zot? Dhe që, duhur ka heri bënë komanda. Edhe kush më shkofta e krymë. Komanda, cila komandë? Larg. Ata janë sa për fotografia. Po. Sa për fotografia. Po. Ata për të më darë. Po. Deshte të një. Unë, që rrallë për në nëzorë ashtë, unë nuk duhet besue që të që më i komë sa. Ja, edhe të përë. Me në pytë mundë, a jetë me sa, kisha thonë dhe të tonë, ka të ditë që më i me të tonë. Pse kjo qeveria nuk është të punu mirë? Jo që është e mirë.
se të betur në që shtash, është me do të 100.000 herë se sa ke me betur. Mirë po nuk funksionoj. Nuk funksionoj. Pse jam mos më po zile hiç. Dhe që ta e kanë shpesu të më funksionoj. Edhe ne të vinë dhe të këtë. Nëse ti me kopë të kënë. Nuk më dhe bëjtë. Mirë, ma Albini është deklarue nuk bën koalicion me PDK. 100 Albina më konë, ndorë e kopë të këja. Edhe të më tonë dhe që këtë. Edhe këto mane menë se ne e saj në gjënë, edhe më dhamë, se nuk dojnë në domativa. Albini ju njën, si një pjesë e dhe ti ta shjetë, si ti të zërë shpesh. Por konë luft, në onë dënë sa të kërë, kom ditëna. Ne, u doftë edhe një rajtë në nga pakjes, ne jemi të shku nga jo që më të mirë e LPKS. Me më të mirë e LPKS, këtë që më të qëtjel që ke unë donë, janë du të shku. Edhe, bashkimi ty dhe kam i dërmu të si të anekne, që ka bënë nga për njëmi, në në. E lëtën, tik kështë politike që në e së në shepë, për nga dhe shepë, u lidhën të kësit dhe kësit. Edhe e morën të imanë. Ja, për strategjisa, pajtona plotësisht të më ty. Ashtë për shemë, e ke pika si spajtor, shemë këta të Bukoshin në prënzu. Bukoshi ka qenë mirë, vetëm kër e ka radikalizu, dhe të ketë për nuk, ka morë mene që i shkoni si kujtaj, a i shfingu si për radikalizuar tjerë krahë jotë Bukoshin. Deni, kur e radikalizuar hi, atëherë po komplet i shtabi tu që kësaj. Ti këthemi aktualiteti. Për momentin, zoti Sajmi, zoti tu më tha, LDK-ja është i jetë shkurt në qeveri. Që me ndoni jo? Nëse shqyqojmë tash që tha shumë e do, jo, bëjmë më nëse me ndonë zuni se është qëri me do në aspektin në më pajtona dhe. Në aspektin kvalitativ nuk pajtona se LDK i ka qëta nëmra, i ka qëta ministrat, meni të shumë shumë zonë. Do të kvaliteti i qeverisë nuk mund është shumë një. E para, në aspektin e nëmë pajtona më do sepse ndore ka Partia Demokratike, se ligjit kur shkojnë se si katën Partia Demokratike ta si ka nëmra. është e vërtet. Masandej, në bisedimet, njerës që shkojnë e bisedime, tatë në shkojnë një pjesë sa për si e thonë. Jënë kukulla? Jo, ka një platformë. Ka dikush edhe ma për. A ne, të shpore. Ka dikush që e akuzojnë shumë Skënder Hyseni. Skënder Hyseni kote në ato që kote në punë ma gjatë në kujë. Sekretarë. Ka ato gjëna tja. Unë nuk i frikon as Bëksil, sepse ato është e pranishme jenë Amerika. Jenë Gjerman, edhe Angles, edhe Francesë që ne kanë boshtë. Prandaj, korrupcionin nuk e bojnë as Gjermant, as Angles, as Amerikan. Ajo temë, ata pajtore. A janë njerëz të duhur, unë flas për momentin, qofshin qeveritar, qofshin deputet apo, a janë njerëz të duhur pas 20 viteve, pavarësi në krye të shtetit. Unë vezi që ka përdo. Unë të thonë të që, vezi që ka mundohë. Që shme të kanë. E fillova me ta për thonë një ditë dhe mendohë dhe komë ta. Cilja ka mendohë? Qka ka mendohë? E kam i përshtypi se më në përsëri patkëtësia e kur jufte, që ta që të ketë, na për ka mendohë, edhe në zelë, për shamon për vetë, për shamon dhe marë. Jemi të takuar në këta atë? Jemi në, për shamon të këmën sajnëmin, shumë sajnëmin, që pyte, telefonat tek, ta që pyte, në kemi dhe kemi shumë në ndërmi. Dola bje. Po unë i piqetoj njërzit kasoj partije, se më mërmenja, janë ka shojnë një vizion që mund të që dhe mofë. Një, dhe i mërë, anë sa mund. Orë ka do prapë e qëtësja. Një pjesë e LDK-s mrena është plan veti i lidur me faqin, një plan tjetër po i LDK-s është i lidur me... Këtë nuk e tha, zoti Sajmi. Këtë nuk e tha. Unë të shpikujem me Kaderisi. Ka do në të mëtë. Pa jo është LDK, jo është me Isa Mustafën. Për t'ja harrove sa tash ko lufte kem trupetut, bashkuar të mirë, të qitë, edhe me dori për para. O ka në pësejt e gjenë atash. Tash këtë jemi në konë, apo fituet një të qitë. Kështë një të qitë. Dhe se tash pas që si tash unë këtu asmi për qo, rarësimin me Katrin. Sa të do të s'mungë është. Një sekundë. Jo, një pytje më shumë a lakë. Cilë deputeti janë në thaqen, cilë janë ata në LDK,
ku mendoj për fjalë për pjesëtarët e LDK-s. Janë ata a thu kom bëjë unë Po. volana LDK kë me këto komenton. më merr mine se po. Po, Na më fol vetëm si vija, çka do të jetë sistemin politik. jo vetëm se Unë di se Saimi është në çit vit mirë. Po s'do të thotë se Saimi Zënditun, vetëm se dëgjoni, vetëm se pak ta sqaroj. Pa një numër i madh janë me PDK. Edhe do thotë jo oponent, themi e kanë bashkëlimi me PDK. Janë antarë në LDK. Cilët është A ka mundësi një elaborim të shkurt? Okej. Ke skuptuar unë? Absolutisht nuk e Jo, PDK. Po jam me krahun anti-Hashim në PDK. Nuk jam të PDK ata. Ai ka militant për vetëm PDK. Presim pyet. Pas mos më diskuto. Unë të më të ndos krahun. Krahu jashin torës me një krah PDK, krahu i ka revisimit, ju që PDK. Me krahun tjetër. Tu e po zilë ere Europa dhe vendose. Ka mundësi të elaboroj. Jo se sham kënet, unë dhejnë. Po. Sham? Po. Se du të bëhet është mu losin. Edhe të këtë që se kia, që s'me karatajë se one. E më të bënë ti një herë, që është do të duke skena politike njëse e cëra përsove në së. Unë me nërë që atë po. Vetë vendosja, vazhdojnë bashkëpunimin me Vjosen, që shke ka vazhdu, edhe më s'ma qashë fushat për Vjosen, se nuk e mund të mbrojt vetë vendosja Vjosen ma njëse sot e Evropa tjene. Vetëm që ka për djek Vjosen. I ka po të gabime vetë vendosja që unë gukon. Vjosa shmonit. Qa intereson? Po mirë. Shtrot pyetje, se i ka bërë Vjosa Osmani këta? Ka dhe meselin, lidhe mos edhe pyta të tonë. Lidhe për të tonë diçka, për të më tonë. Tash, ka dhe meselin me të. Nuk mund më vazh Vjosa me këto, edhe asë në deke. Ka po s'ka dojnë të, se për nëse ndohën për kanë. Në vetë kanë. Vjosa e ka një të shtirë tash. Se jo, kur në deke e ka hajnë në sy. Edhe të deke e ka hajnë në sy. Tash, për dohet për shamë krahin ka dhe meselit, a hen Vjosa në atë kondicion, diçka nesra? Jo. Ja mujtë krahin ka qëtorë që përnej. Do lidhin që këtë të tonë, ose nëse s'kuptuar këtë qaraj. Fjolla nuk është përshkun PDK. Asë më konë me PDK kundër LDK-s. Po nëse Vjosa të supozojmë që janë shumë, këtë kroni o po Vjosa një shima. Edhe bori partinë punike. Ajo duhet përshkue në bashkëpunin me këto kërta. Nashta i interes, i imponohet. Nëse e kanë dërmu për shamë të kroni. Sa më stafë. Kjo du të morë një këthes që një alonë për mësi, moralisht, mas më një e qece që përshkën edhe me krahën e zërësini pjesën. Nëse unë, këtyru përshkën, ku du më thonë qësh, jëmë të po që atje përshkën, një krak, me që se për të kaj ka të të rona. Për të dorë, klerna, me të kjene mori të tokë. Dola vjetë. Tash një kjo ka dërësirë të folë politikë në lëshu për ti. Mite, pra po thomë disa deputet në LDK-s janë me PDK. Si? A ka mundësirisht në elaborim që shkura. Që që spekti politik në Kosovë... Spekti politik në Kosovë është i tjilë. Në gjitha partit, PDK, AK, Nisma dhe vendosje janë tjilë e me PKS. Qërën e vetë vendosje, i ki komplet... Rinia, zoti Saimi. Rinia se vetë kokush, se pyt kokush. Se pyt kokush. Ja, se pyt. Ato janë po flasim për një parti aty. Ne po flasim për bërthamën që u dheqë. Se që që elektorati është... Ka që? E para, komplet të gjithë ata që kanë qenë të vjetit të LPK në vendosë. Lija Demokratike sot është e vetme. A diku ndëshot edhe duhet me lujtë të lojna. Sepse Lida Demokratike ka dy rrugë, ose në pushtet me njërën për ty në koalicion, ose në opozit. Dhe kjo duhet me zje, me lujt politikë. Unë nuk jam për në bu, si sajnë. Po flasë, por lojnet politike në dishka tjere. Përndaj LDK nuk ku të zonë, dhe vjen e kushë që ka pas me PDK në aspektin politik, sepse unë kur ka bo koalicion të me se dhe me PDK unë jam largohë për kërësisht qaj proteste. Por lojnat politike janë tila, aspekti politik është i tillë, deri sa nuk bëhet një blok i partive djathtisë në Kosovë. Për shembull forcohet Partia Demokraciane. Jo, Partia Demokraciane që kemi hera nej, po në program qartë që e ka.
bëhet një parti me vërtet të gjatëse që do kanë program, Lija Demokratike, Balli Kombëtar që është i përçam dhe NDSH-ja, NDSH. Nëse këto 4 parti forcohen që duhet gabimi i Lijës Demokratike, që nuk kanë ndihmuar me forcuame, këta kanë pa këtë vizion, që kanë pas mësimin nga Shqipëria, nga njerëz të specializuar dhe këta janë ndarë. Dhe tash tani kanë kontroll. Dhe i lumta hipoteza. Lija Demokratike me të cilin shkon në koalicion e din që e ka me atë bërtham të LBK-s koalicion. Qoftë Hashimi, qoftë Kadria, qoftë Hajdat Hyseni, që është me vendos, Mërgjema, të gjithë i ka janë njëjtë. Për mu janë njëjtë. Prandaj LDK-ja duhet me kthyer interesin e vetë siç e boni tani. Sepse ky koalicion ka qenë fituar për LDK. Sepse ka fuqi politike më të madhe, e ka kryeministri, ka shtat ministri, ndërsa ata Albini ka pas 5 dhe ka kryeministrin e ka pas. Dhe thotë këto janë interesa politike. Që unë si person, unë nuk i kom pëlqyer. Për shkak si person. Kishë pëlqyer? Si person po kanë bë koalicione. Si tash apo? Jo tash po. A di për çka? Ka herë në këtyri, numrin e nësi po këtyri. Jo ndryshe. Po vish rezultati është shumë mirë. Tash numri. Po vish rezultati është qendrimi. Po tash pajtohen aty, po rezultati është shumë pozitiv. Sepse për herë të parë na hap rruga, u çel deri në Washington, u bë marrëveshje, u bën jo e Izraelit, fillon bisedimet, fondet u zhbllokun, do thotë këty ne duhet të uzohen dyna. Kjo në suksese. Edhe po sikur ti ishte Albini, ti kish bërë këto suksese do ish gabzu. Por veprimet që i gabuaj kanë qenë të gjitha frenuese dhe kanë qenë tendencë e hapur vetëm me e sëmundje dhe këndë me paraqitje Ka një pyetje zotësem. Atëherë, Albin Kurti thoni se po të kishte qenë në qeveri, nuk do të ishte ratifikuar kjo marrëveshje në Amerikë. Po shkoj. Ai ishte në qeveri. Po. Ai nuk shkoj. Vjosa Osmani e kritikoi këtë marrëveshje. Edhe ajo është e LDK-s. Këtu është problemi, thosh më po. Ku qëndron Kjo është gabimi i Vjos në hapa. Letër. Gabimi i Vjos në hapa mendimin. A shohin e rinia ndryshe diçka? Do të thotë pyetja ime është, çka është duke ndodhur pas 20 viteve në vendin tonë? Në rreth por, Apo çka duhet të ndryshojë? Alo nuk i njeva të thonë që ata mysin në propaganda. Alo se vjen thonë, u popse s'ka shku Albini, se ka ditë që ka të gasë në vetë me në shku, jo me në këtu. Unë se njeva, që në kësha thonë, që unë të thonë. U popse s'ka shku. Se ka ditë që nuk shkoj me në këtu, po ka me në shkru dhe që do të kesha tonë në hapër me quërën dhe u kjo vërtu. Nuk pat aty shka me në këtu. E këna shkru e Do thotë Albini ka pas drejt, apo? Sipas jush. Gjatë, njërë ka më shkru dhe me po një fesë bogën e ma në po a person si nuk e djej kërë silë, a i ka kërësat do e ka thonë të piti. Po t'isha shku se në shku i këmë cilë të kamë. Që në Dokon. është e shku, po dokon. E kështu, po përdru që shku përdru. Po unë isha kompra në shku. E kam putin, edhe ma më mene që nuk i kështu se kjo pole kështu bre. Edhe kështu në shtafika Albinit e ka pëtu, po të të në veshje. Se të tjera. Se ti vere Serbi për shembull, i ti pika që ka hek për marrëveshje së Serbia, i ti pika që ka tu Serbia, po asnjë që ka hek edhe ka tu. Pikrisht Vjosa tani në parlament e ceki tha se ju tha cilë po negocioni me Serbien, tha ju e lexoni vetëm se një fjalë, tha nuk e lexoni komplet fjalën deri në fund çka do më thonë. Ato finesat, po si i kujdesën po të kështu. Çdo marrëveshje. Nëse ti, unë atash do të lëvë kujt aty vjet, kujt disa vjet, jo na veshje, dhe gjona tjera që ndomshme se ti nuk e ke lexuar drejt. Mua mjafton për vetëm diçka. Jo si do pika prej, jo, kuptimi. Nuk ja shëdhe. Ajo e kritikoi sidomos këtë marrëveshje të Abdullah Hotit, tha se nuk është lexuar me vëmendje, jo kritik për Abdullah Hotin, ta por nga mos koncentrimi, nga mos vetdia. Ishte po tash për mua relevante Vjosa, o logjike që Vjosa ka të komenton, për mua është Lexo. Këto janë lexo. Po du më çka? Sa em. A mund të më thy pak brapa? Po theshin LPK-ja një atë bosnjarë.
Qysh e shpjegon ti pra tash me po kaq bombatike? Po shumë thjesht. Qysh po? Po shumë thjesht është ta. Një autobusit të po. Ta elaborojmë çfarë. Po, pikërisht. Nëse ne themi deri sot, edhe nëse themi, po të gjitha janë të faktuar, që çdo gjë që është bërë për Amerikë ne jemi dorë në tentar. E para, ta merr mendja, vishë logjikisht, që në shtëpinë e bardhë, një shtet që ka krijuar krijesë e amerikanësh, 90%, vetëm që i bombardimet e NATO-s. 62% janë vetë Amerikës. Ata merr mendja që bëhet diçka e keqe dhe gabueshme në Kosovë. Nuk ka logjik. Prandaj këtu vjosa do ta bënë hapa politik. Në hapa politik po ka ta bënë. Shembull ta marrim kur u mbrojt në gjykatën ndërkombëtare pa pat Kosova të drejtë në shport. Kush e mbrojt? Kone kemi pas kryesorin që kemi pas që e kanë mbrojt në fejtë Amerikanë kësë. Të gjitha ato që po thotë finesa, të gjitha sepse jurista tonë duhet ta pranojmë se nuk e kanë atë nivelin, do thotë e mbrojti prapë. Prandaj këtë logjik të thush, shtëpia e bardhë, na ka siguri na ka bojë çdo gjë, të thush të krijesh dyshim atë, nuk përputhen. Prandaj po mbjosa është ka gabon ne hapa politik, po mos të shtihet diçka tjetër, që ndoshta ne nuk e dimë në. Ne dimë. Mbjosa është vlerë. Edhe në hapa po të mos të shka çalej këtë me diplomasi. Ja. Aty. Edhe me sot të shka. Ta me thonë, që sunt apo jo, nuk thëmë nuk jam anë. Ka herë thëmë, a e nësektoj kurti vjosa, a vjosa kurti. Po do të aty. Tash nëse du më konë pro, qa unë jam pro, nuk kanë dhe punë që janë të dhe. Ka një herë pyti vetën, a e nësektoj vjosa, albini vjosa. Së më vjosa, albini vjosa. Dhe të kuptimin se është i soj, ka po. Diplomasi po ka bërë. Edhe me era për t'i zvek, edhe ka mose. Të pyetja jote që më thash po lepeke. Diplomasi. Po lepeke. Të jetim se ki përcet që të zhërë. Një aktivi LDK-s i ka pas dhe internacional. Me ndega LDK-s në Velisav i ka pas, i kemi registruar 499. Ka qenë ndega i ka ingjëzime. Edhe kur kom shkuar, se kom shkuar, në shpesh kom shkuar në të bimet e përës. Nuk kom pasur atë. Si po thotë kë, bile bëshin hajgore, ishë me dje pa 30 cm. Këtu e ishë. Pse u fuqizu? Sepse e pat në shtetin e shtetit shqiptar komplet. Dhe ne na vra kryt e drejtimit luftës mediterrane në zonë. Aty mua fuqin në zonë. Edhe Bujar Bokoshi ja dha, tani po dalin rreth 40 milion po dalin alibica që mediterrane. Edhe me të Krasniqi që e ka net shtabit, që na ka vra. E unë këmon hapës. Nëse thot që e shtab, kom qenë shtabi i UÇK-s, unë të në jetë të thëmë, shtab i LPK-s, se s'ka qenë shtab i UÇK-s, nëse aje merë përgjësin që thë, unë e kom e shtufte, i merë përgjësin të përvasit që i kam. Sepse Ahmet Krasniqi e thëmë publikisht, nuk ka mujt më vranë e Tiran, pa e ditë Fatos Klosi dhe Gjavit Halidi. Ta, kom thëmë publikisht dhe thëmë prapë. Prandaj aty zonë në Sakatun të ke qenë dhe i di shumë gjonat mirë, i ki pa gjonat, aty Shqipnia, Partia Socialiste Potente, i ka fuqizu dhe i di mas lufte, vrasjet e pengesa. Më rita kryesore kom thonë që unë nuk kam qenë këtë politikë për ashtu. Trajton njëre 20 vranëve, po mençuria e Ibrahimogos e ka arritë që mos më fillon luftë vrasë, i ka shqetësuar situatën, edhe kështu i ka thonë. Edhe nëse vraham ne njëra por, kur zgabojmë t'ja kthejmë, sepse dy parë nuk e di ku përfundon. Prandaj po them fuqizimi i LBK-s ka qenë ky. Edhe pikërisht e tha, Albin Kurti kur e ka nisë fushatën, unë e kam në shkrim, kam marrë fotografinë e tij që ka bërë publike. Dy raste ka bërë. Ka bërë fotografinë në mes të Recep Qosës dhe Sabir Krismori. Dy figura që për mua personifikojnë shumë çka. Dy figura, dy rrymba më antirepublikiste që kanë. Më antilegjitiste. Dhe si don ti të bësh fushatë me dy figurat më antilegjitiste, më antirepublikiste, të bësh fushatë dhe të kërkosh koalicion me fjalë. Çaj është njëra diplomasi, këta Bigabe, pasaj kur fërë përmeqit kandidat për president Qosën, unë më shku Qosën në shpetajt për te. Nëse ka. Edhe ka bëtu i libe që ka kevica, du të të një tha, gjithë shka, a kjo publike, ka shpe flasës. Po mirë, qka A kevica libe në fund që bëdhe qash, të të merë zuni, kërko pandemie. Të të merë zuni dhe të ju ka të me. Qosën nuk e të me, po kandidaturën. Të ishë gabime. Që to jo që mu mundojnë. Nësë unë e shohë e pestoj e bëjtë qka, e shohë me dy sytë diplomaci për se nga të uve. Asë unë ka për... Edhe një tash të shpejt, që edhe një tash. Po, ndërshje edhe kom pishën shumë shpejt.
Shqeqër, unë i gëzona çdo parti politike që e bën një sukses në rrugë. Ashtu thoshë, kur ka qenë pse ka qenë kundërshtore më e madhe e komunizmit. Sot do të sukses e demokracisë. Prandaj ky sukses është një gjeneratë të re. Në qëllim një gjeneratë, mos të marrë mes në dhe re, e kombinuar. E le të kesh për plas. S'po marrë po tu Aleancë. Se Aleanca ka qenë herë në lehor tani herë. Është komplementi i tyre, ka të thonë shkollë. Prandaj po them unë i frikun e vesmja, sepse numrat nuk i ka në parlament. Nuk i ka në parlament edhe ky koalicion, për më ratifiku marrëveshjen e tij. Ose po vjen çështja e presidentit. Që duhet të çeta ata. Për ata, kjo sa mirë, po të duhet të bëhet. Nëse e dojnë këtë vend, mendim jam apo nëse e dojnë me çu përporë, ata duhet me bënë marrëveshje, se spoku përfundon që marrëveshje në Serbi, çush po në opinion që po një vit i masë duhet me përfundu. Ato po besoj, nuk e di mas unë afër. Momenti që të përfundon që momenti që të përfundon që shkoj për vonë zgjedhje të takojnë. Sepse kur do finohet kufini me Serbi dhe bëhet një marrëveshje, zona ka marrë kërcim. Se kemi një vetë vetës. Atëre, pikrisht jemi këtu ku jemi. Ne ku debatojmë sidomos për gjendjen aktuale. Gjendja aktuale. Do të qeveria hoti mendoni se do të kryej gjitha marrëveshjet deri pajtimin e fundit të njohjen nga shteti i Serbisë. Vështirë sepse është mbane për dikujt tjetër, nuk është për letërës. E tham bërsetin prapë. Edhe nëse vetë vendosja ka rrugën e vetë përcaktuar, ajo nuk dem këtë. E ka thonë. PDK është e vetmja që ka mundësi me dhënë, nëse ka interesin shtetëror, në rand por mund të më vazhdojë vetë fundit. Nëse nuk don, kur të dën PDK mund me të vendosë me shqip në zotë qëri, që i kanë vota. Edhe në Aleancë i ka deputetë e milion. Po. Unë kam shumë pyetje, mund të shkurt, po. Shqipëri ishte batonaziu, një ditë aty, insistoj që këto analistat toke kanë bërë praktikisht me kërcimi. Insistoj që më bëni koalicioni madh në koalicion ndonjë. Bëni koalicion madh PD, Parti Socialiste, Parti Vogla, dhe Parti Gjome. Si, edhe të shumë analistat me kërcimi. Në orë për të që shtukan dhe Parti Vogla. Ma kujtohet atë kohë kur s'kemi cinushim me Parti Socialdemokratë o konë subjekt edhe politik bërë. O konë Rejtan Ceka, o konë Pandeli Kushe Konaj, o konë Paskanilo, i kondo. Tashilio Meta. Tashilio Meta. O Zaiki, demokraci. Unë jam, më shumë shumë, pa mo i shkuj i mori, i sistoj kemi pinë, si vetëm një koalicion PDS të Shqipëri. E thamë ja, kjo do më thonë, atëherë një bashku ata që atë të gjanë, jemi bashku bashkë dhe po të mo. Një, e dyta ka të Kosovë. Kosovë e përse dhe këna. Gjave të haliki për promik, edhe tha, në ka jam ta për koalicionit PDK dhe Skopje. Skopje në Shqipëri. Mirë për në Kosovë, unë të ashtë të në publikisht, nuk ka mëndohë si Shqipëri, se ka duha Shqipëri. Mune me bërë. Se janë, kemi analizur njëra dhe tjetë animin e të këtë për në Kosovë nuk duha. Se në Kosovë ne kemi vetë vendosin e cila e prishë për një për pajtojë. Nuk e kini vetë vendosin Shqipëri. Zati Zunë, vetëm se ta lidi shpejt. Shqipëria, mos parim kohë shumë. Pajtojë. Po pajtojë. Mos parim kohë shumë për Shqipërinë. Po do të thonë se për situatë aktuale politikë, Tyle ajo shkon jashtë Kosovë. Unë përqitaj si soa, më kryuar një blok djatë të si mirë të edhe një blok majtis. Tu është, po, LDK nuk punojnë këtë drejtim. Për në tarmen, se tash nuk është. Për në tarmen, kemi me pas këtë situatë zdarë. A bëndë shka? A je di sigur që është këtë djatiste LDK-ja? LDK-ja? A është djatiste? Unë po flasë për programin e LDK-s, sepse individ mund të ketë ato dhe majtis në ekstrem. Atëre. Unë po flasë për program, atëre, shtrot kujtje tjetër. Në rast se vetë vendosja në zgjedhjen të ardhshme fiton 51%, siç po pretendojnë ata. Çfarë do të ndodhë atëre?
këtë pyetje ma ke bërë në emisionin e atërshëm. Kur nuk ka shans me këtë sistem zgjedhor, me këtë spekët politik, shans një parti politike nuk ka mundësi me dalë 51%. Në rast se Vjosa shkon aty. Absolut, kur një shans. S'ka shans. Jo, nëse Vjosa shkon aty, Vjosa ka me dështu krejt. Sepse elektorati i LDK-s nuk shkon as Vjosa. S'ka më shku Vjosa, nuk ka me pyetje. Shkon. Se nuk ka vlerë, nuk ndihmon kur gjë. Çka do t'i thonit ju Vjosa Osmanit? Pikërisht nga kjo studio. Ai tham, Tash do më thonë zotit që është. vjen shpitonë. Por ke Po bos. nuk kon real. Sa puna për Vjosën që e kuptoj. Po në rast se Aty komunë nuk ka në bukur. rast se ka drejt ajo edhe vërtet shkon aty. Krejt. Ja, aty s'ka. Drejt. Tash do të nisë shkita i drejtë proporcional. Po politikisht si po kam pini më kusht, shkon e përshkrinë në vetë vendosje publikisht të thënë nuk ka pas erë mirë. Ja, a di pse nuk shkon? Po du më kon pro. Unë thashe ka karakterin që ta shtaj ju. Më mërëmindja se Vjosa është duket në gjuhë dhe Unë për ata shupore, është po du me këtu, po kushtër. Mami më thonë herë, unë sa gabiti ka po Vjosa, desha dhe heshna. A di pse nuk shkon në vendosje? E para, Vjosa është një produkt krejtësisht tjetër që është i ndërtuar. Edhe Vjosa po shkon në vetë vendosje, absolut s'ka më pas vana. Sepse në elita që nuk e lejoj. Kanë provuar tjetër për pore, është elita e vetë vendosjes që nuk e lejon mes. Masanene, e dinën Vjosa se elektorati LDK-s, besnik kur nuk do ta votojnë me vendosje. Nëse përmon parti tjetër, po diçka tjetër, që unë nuk ja prapë që ja preferoj, mund të shkon një përqindje shumë e vogël që është elektorati LDK-s që kanë lëviz në periudha të caktuar mund të shkon. Po nëse Vjosa ndahet dhe formon partit vetën, suksesi më i madh sa nëse mundet me zgju elektoratin e heshtëm që është. Sa është 60% asaj, nuk dalin më të miç. A pyetja e pakë. Po. As po e Vjosa, është çikëve. Po. As po e Vjosa më shkurt vetë vendosje, nuk ka vota atë vetë vendosje brenda. Se edhe ajo. E hoj mazisë sa të gjashtë që për e ku da danujën e këta. Po. Një sekund. Bila ta i kon fort, Shpan Ahmetin, se da me koni ty në... Anis ka ditë për i bura ashtu të me sajtë njëre mas të... Ata për i kon fort të ty. Me sa ta e ndore, a dhe ka vota ata ty më këthyje. Për shamë, më këthy së. Partia Shpan Ahmetin. Vetë vendosje që se pranën në bini. Ti kërë se merë vota. Po këthy komplet që të ndonë, që nuk të të keqë. Me ndërë të puflatë. Ti kuzot të ki dhe se si e partia dhe nuk dhamë pifër, nuk kërë kërë. Po nga Kosova, një të kam, mu këthy ata që ta që vetë vendosje, që nuk do në albini, nuk një për qenë. Ata janë bukur mekanizmi fort vetë vendosje, në vjedhin vota, ja, nuk shkër. Po ashtu për vetë Vjosën, mu këthy në deke në Lebrova, ma shumë në kota. Ja, në deke sa, ja. Mu këthy në deke, mu këthy jam për të në falë kime. mu këthy aty ku ishte. Mu këthy në deke me një marrëveshje pak se buk për hirse, ka të herë ka votu pare kesh ka po të vetë. Sa herë, ata përdojnë, na, përdojnë të jetë me mojë vetë. Kur, historia ka me tërgusi, të në herë ka po të vetë. E po pse nuk i mbështesin? Po zonë të rri, se mund ka folë për që. Po, mo pasi ka votuar me drejt. Pse atëherë nuk e ka për krahjen? Po nuk mund është, po që ata shpër mu po partia kërë. Po nuk mund është në parti më shpërthyje ato që shpërthyje. Pas përton. Edhe Vjosën i ka këtu votë. Vjosa e dhe, në kërë. Vjosa Osmani ka pos vota dhe mos ishte fare në pas e misi. Vjosa, në minë, Vjosa këtë marë. Vjosa këtë marë vota. Po dhe LDK-ja. Dhe apore pa të biset pak para se mohin të biset. Mo harvërën e si LDK-ja kishë pështu që është në zekë në zetë, tashti, që kishtu më se kishtë qitë Vjosën bërë që misja. Kur LDK-ja nuk ishtë mujtë me i përbalu që ka posë në zetë. Po me Vjosën që e mirë, edhe mu vota, edhe në e po dëshimin me vendedus e shtirë më i vogën. Për mu ka fitu LDK-ja, absolutisht. Ma po ato ka fitu LDK-ja se vendedus. Po qyrë se të dhe po e dyta, se në partinë... Në gjë që po thët ka votu drejt. Ndëgjo, në kryetoria e një partije politike, në kryetoria, në përklas për një, funksionarët larë, antarja këshillit përgjithshëm të LDK-s, kandidatja për kryeministër, del dhe voton në parlamentin e Kosovës, kona i prishës të koalicionit, çka do të thotë, nuk ka drejt. Sepse ti, që unë e kom kritika, kjo e dini, unë prej vite 90 kom qenë
një farë opozitë më në redekes. Po, Kam qenë nuk opozitë. duhet futboll. Por, Tana herë ka thonë kjo por- me ta. por- Se kjo ka do buja është me ata, me njët. dëgjo, por problemi është kur partia merr vendim. Është. Edhe në Zvicër edhe në Gjermani, çdo kund aty, kur partia merr vendim, duhet të gjithë mënyrë nështruhe vendimet partisë. Kaq. Ose nuk kena parti. Çka do të ndodhë në rrës e tha që jep dërheq? Nga presidenca. Ta që në kohën është me ato heqe, vetëm nëse ngritet është akuza. Unë mendoj që ata akuza nuk do të ngritet. Mendimi jam personalisht, për hir të kësaj situate politike, mendimi jam. Se na nuk kemi jurista. Pronë për pyetje vetë për shembull. Shtrohet pyetja. Sepse as ka budon në ndërhecje, as ka drejt. Bile me ndërhecje mund të certifikoj. Se çoj moje a jen vit këtu. Sepse presidenti ka me qenë shkaktori i Do zgjedhjeve. shkele kushtuzi ka bon. Nuk e di se ka pesë në komunitet. Shkele ta kushtuzi. Kuptimin zgjedhje. Jo, i kanë qunë e vendosë, i kanë qunë që ka kushtetuze, disa i kanë qunë, ju kanë këthy. Mirë po, deri sa, anë qepën, që i qështor të dit, deri sa të a i nuk këmëllon në ndërhecje. Edhe nuk kemë kur farafyë, nuk shotash. Biznisi si përbojt për presidenti partit, kjo nuk këmëllon. Kjo të shka këtë e pa mundur, nështë kanë të drejtë, që këto të përbojt koalicion me sa i në tash, dhe kur bje vokët edhe një të gjithë i djerë poha për presidenti e lekët kë, aty të në i të poha. Ma mirë për mojnë dhe shtartit, me zvetit, edhe në zhjo koalicioni. Nështë kanë të drejtë. Po, ka pazar, Po nuk të di. Ato pazar janë të rëzikshme. pyetja Dhe tjetër, janë bukur imoral. pyetja tjetër, Nëse ngrit akta akuzë, se unë pra të tëmë, unë mendoj për hirë situatës politike dhe gjykata speciale, nuk mendoj që ka me ngrit akta akuzë, në këtë momente, ka me shty idej kur të vjen kur në mars, kur e ka, përfundimin e mandatit, edhe atëherë, përrome e president ka me provoku zjedhe, se nuk ma me që ka me rrimë barbet. ku dindet Kosova pas 20 viteve shtetëformimit? Shtrohet edhe pyetja tjetër, në një emision e Porciolla një natë tha sa ishte e mirë Turqia ta kur e bombardonte Serbien, ta pse atëherë ta nuk e kundërshtoi. Po, Shembull, sa përqend më pjesë në ti? Ja, ka të regoj unë, Jo. unë e kam këto, diku rreth 3% ka marrë Turqia. Maksimumi shtetet evropiane ka marrë 5% Franca dhe Gjermania më pak. 62% i ka SBA-ja. Lutem. Na nuk këtë po thëmë, neve duhet ta kemi një herë për gjithmonë kiben, po thëmë, kiben në aspektin fetar, ndash orientim, ndash bosu, e kemi shpinë e barë dhe pikë. Kaq. Unë nuk du të Aspektin fetar, letërin xhamia. Shtrek pyetje unë çka po lexoj vetëm se. Çdo respekt dhe falemnderim për secilin shtet që kanë ditur. Pra. Ku dindet sot Kosova? Shtrohet pyetja sot. Çfarë ndryshimi e pret jemi në fund të emisionit? Unë për shembull, sa jemi e mjoft mirë. Sa jemi zduhet për pozita i sot në përdi. Që për shata vendusja, mazi se gjithë për Amerikanë, po ja kanë vesh ashtë, për dhejtë ato fjorë. Po që të imet, se Amerikan, unë pra patriotitista e janë nikën. Po të rëni, se Amerikë që ka jenë punë Arbini. Se konë koha, edhe të e ditë një mamisun, Uruguay sare ka thonë, në peshuvit të një persone, është të shtirë. Ne jemi mbrapa edhe në ryshe. Po, amon se e menat, i du t'ju. 93-ën Femia Ganit në Stuttgart tekstualisht në ka thonë këtë. Dhe gjatë, i kanë thonë, ne jemi të përgatitur Kosovë me ndimu edhe ndryshe edhe jo vetëm për politike paqësore, turimit. Po, si e menat, do thonë, ju. Po për këtë zonë nuk Ana, shirë. E të lërë dikit, nëse Serbia nuk po dëmë të pranu disa marrëveshje që apit, po supozor, ka pitë duhet që në ndim. Për Amerika, e dëmë i katë forti, edhe në ukëtë. Marë, po frigona si nuk o ka i Po mirë forë. e dikani, jo po. Po frigona si s'o ka i forë, me qenë po e Putin Ka barë. duaj një kasë. Ty ta të më thot tjetër. Po, Tjetër, për ty fillova. Për shumë më duhet po ty, për shumë të më të regu pro-amerikanizëm në format që të rënjonin një analist, ashtë të viti kasar për shumë për në vetë. Qëka e një ka fuaj një vrenë? Po mas më konë vetëm 4 ushtojë që janë nërë të ujmoni. E me flamoj që ku varjan e Amerikës. Për tonë rafë 1 orë të gjysë. Në përgjeshë atë vetë i kita se mi. Vallohi më da pushtu. Por na po Amerikës si një mund pushtiru, da pushim. Ajo ka tije.
Mos pakon rezistenta si ti popli për si shoda Amerika, sa dhe 100 vjetë si shoda. Ja, shkaktar ka duhet, ka që me shkaku. Ja, ashtu. Shkaku ka do, Po ka jati me thonë, o zotni, me të zlica, me sopota, me shqytni, e bojnë rezistent qyti për qëtë qashku. është një civilizëm i tepër me burë. Nuk i bojnë. Apo në bazë që jeme që mjetër e bërë. Të një të kërë. Ashtë burë. Apo i frigohën nuk e di. Të nda për e bërë për më të kërë. Dhe primet është do të në kërë. Ka jene i jo. Do e më të në primet të në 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 kalore ullu. Nuk du me përshami po disa pro-amerikanë qësë dhe për sa që mund qëtë për të. Si kopë? Unë kom qenë ishë realist, kom qenë ishë realist. Po, realist kom qenë edhe u bëlim ka flasë ma pak që sa Amerikanë. Jo, qëka duhet tash me ndryshue? Zërëtun. Qëka duhet me ndryshue tash për momentin Kosova? Cilët janë ato ndryshime që... Krimin. Po. Pikrisht, qëllimi është për këta. Korupcionin. Ty. Për ti mos të ketë i notit e dhe tjo, me qëtë ka një mos të jesë. Nuk një herë. Qëka e në interes kontarë, Vjolla? Ta e gini notit. Qëtë qka, si ta, kisha, gjamia, këtu. Krejtë shërbim të kombit. Qëtë kombit ti e Ato janë popullit. Ato Ato janë popullit. Vetëm se mos politizohen shemull kjanat cilët orientimet personale. Pavarësisht. Që i shtetet tjera? Të gjitha shtetet fejnë kanë shtinë shërbim shtetet të skonë. Vetëmit jemi na që e bojmë të kontat. Edhe bojë për Qërë, të vishuj shtetet slave. Ortodoksizmin tanë, që e kemi trashëginia janë, ortodoksizmin tanë në kanë vjedhë dhe kanë shtinë shërbim komit dhe. Slavë, në përgjësisë, me jemi, mërë ose me, sërë me vejtë. Ne e bojmë kontat. Për këtë tash, unë ndërtoje shtetin e para, ajo po gjithë nga do të më shku. Tani, qëka duhet me bo, mendimi janë personal, është me jep një mbështetje, kësaj qeverie, sa ka të regohet e mirë në që të vrapat veta, me jep, sepse dhe krimin dje, ati qëkoj kasinat e 4-5 kasinat i përkohës, 12 polic, mërë me ma, 12 polic ishin mërë me Më së rësa e ko tash në so, vjetë vite, duke me qitë dërbini në të gjithë do, aty ka me vite. Ajo është vish 1% që e tjera të në tana, ki mitrovizë e ki gjithë kone ki. Prandaj është me, këtë për tëmë, kër e ka mirë të vremë shtetin? Pikrisht, qëllimi është letë ndërtot shteti, shtet i shëndosh. Ato tjerat janë vetë janat orientuse të popullit. Mos, se ne, qëllimi është, unë e them, si pas bisedave që dëgjoj këtu të punë në studio një numër i madhë që ka në fakt se cilë ka drejtën e vetë, mendimi është i lirë si cili. Por, unë shtrot pyetja funksionimi i shtetit, në rase funksionimi i shtetit është si duhet. Në mërëminja se ato gjanat tjera rregullohen si mbas dëshirës vetë. A ku fillon funksionimi i shtetit? Mas pare në formimin e partive politike. Sepse partitë politike përballë shtetit. Nëse Saim Tahiri nuk e lufton të keqen mana partisë vetë, unë s'kam çka ka bëj negociim. Unë jam armiku më i madh i partisë tënde dhe shtetit tonë. E para. Ne kemi pas kritika jashtëzakonshme ndaj Samosat. Më qenë përkras e Vjosa Osman. Në momentin që teshe kritiko edhe Vjosën, kritiko të çdo shembull, gabimi më i madh për klasë partinë tënde. Idealistat më të mëdha të partisë ka pas. Njerëz që kanë dhënë deja për atë. Kanë dhënë. Ne jemi gati në fund të misionit. Unë ju falenderoj që ishit pjesë e misionit, jemi gati 1 orë e gjysmë, duke debatue. Më mërëminja nuk kam arrit t'ju pës për të gjithë ato të cilët ju keni mendue se do të thonit në këtë mision mirë, për qëllimi është vetëm se situata aktuale. Ne mund të marrim shembull e misionet tjera, do të bisedojmë edhe për gjana tjera mirë, po është qëllimi situata aktuale. Çka kishit përshtu për fond? Po, e kam një pi, edhe pikrisht pjesë të pysh. Këtë po, ti nuk e faktor, dhe ti jetë me forta tua, po të jaspo këtë perspektiva dhe përboj rrasat bërë. Na, po, e në kështë e nësime, po se s'po këtë gjë.
ne për bon, si çdo emision televiziv, mos më konë i shkjegër prej e ashtë. Gati të në praktikë politike e këto emision që kërë kanë. Analist, tash nuk me i përgjësu se për tërsh, nuk me i përgjësu se në shok, për dete ma te për politikë në me ki analisa si a e merë porën të kësi subjekti dhe të përgjësu. Një, ma e din për si nga një herë javëshën, qasë për anësi, që gjithë që ka thujtë për analisë si të jetë. Edhe në seftë, e kalkulaj se i ka projekt, i vitë gashme, e kalkulaj, pe i kokës vetë me nëju se analisë, për një 60% analisa nuk e të qitë që ka të jetë. Për posë që vjetë paket, se e për porën. Edhe unë të ashti, në të eci të avem, unë e të kohë një, për pojë më të ku njës të rejti përës. Jo ka të përti, për po, rëndullisë ku bajë. Tash dhe me analisë. Po më njasë të zofë, jo në për të kohë të në gjërë. E ku posë i përti si e kamal i analisë që bërë. Të këcili televizion? Tash, tash të thash, nuk e da gjë tash, për shumë të të sotë, të zonë një këta për shumë në të kërë, fjallë bjenë, ose më shkure që është në të tjere, i kanalë, për të përëtëru në të këtërën dhe ti, nëse da të të. Tash edhe, unë ju vju kuptaj, nëse një person si që ta të të figurë me ka të për në të nuk jaj që i shetë. E bësë më si shka. Zënë tha, unë përdu më tonë të njën na, ojë, bukë, në momentin që unë nuk jep i kërëni, e këmë përvu, një pas këpërit. Konë të mentimit tim. Mi po popli i dëgjon ata? Pore. Popli i dëgjon? Duhet më hongër bukë. Thash pa kemë qenë bujë si qështë. E po pikërisht ishte pyetja ime për fund. Shteti, pore bon, që analisti, ja së shti, nëse është, në të morë pësor, përmonë se në e pore, që pa të në të të. Në qovë se kur vjen analisti i mirë filt e ka aty e merë rrugët dhe vërtet. Nëse së mundët emisioni, ja, sigur, shteti. E bojmë një e glit analistësh, e ju gjithë kush analistë. Edhe për cilët mirë. Edhe aty në analista gotja të avon një panel, një qysë, me ka për vetë, një përcilë. Sa të mojnë neutralitet. Kosova e Kosovë. Ne kemi me prodhu vota për partit me merit e pa merit, analisa në emisionet të tila. Kemi me prodhu mësunitet, se kemi në shpërsume dhe detin, dhe kamova situata që në fund, të një derë e pojnë nga vetë që nisë që në një herë e kjesë në post, se e ka manë, edhe ka në kuqetet. Faleminderit shumë faleminderit zotit. Të shalru, që ti mund të thashtë sotët të di. Mund të thonë dhe më kësha doshtë të mbo nga që të s'kamëre sajnë të të. Kemë dhonë pare, se ka dhëmë në kemë dimon, se më kemë organizu, se s'kemë në që. Me për organizue një shumë. Për ne është fare simbolike e të financohet televizioni ju, që të mos vjetë dore që apëzirë. Nuk është televizioni, është i gjithë. Në falë që të Po. Unë të preshpejnë e zemë që të përse ti të bari. Jemi të spashku këtu. Se, vama e mësë, nuk e upin të mësimin të të. Do të runa, nësa një parti politika të të shkelë, do të kamën për bëjë shamën të ka shkelaj. A i dhe për shta? Jemi në Zvicër. Nëse, Jemi në Zvicër. na ishtë dojtë me pojë, se për përfundur në ta, ishtë dojtë me pojë që pas një organizim me shumën fore, simbolike, që drejtore mund të nëndoj të. Jemi interesuar në këtë drejtim, po faktikisht është problem për KS-ës. Orare, si të qëmë. Që që, faktikisht në Kosovë nuk kemi media pëndonë, pas televizione, edhe të gjitha i takojnë një krahë politik, ndaj e nuk e sikur rezultat. Edhe ato debate janë monotone që dalin si cilit, duke mos i hyrë nga aty në qenë për pandarën, se ka dhe të tim. Ka. Po pjesa në më është. E para, e dyta partit politike duhet një herë në shkut të reformohet, vejnë në si trive, e sidomos njerëzve që janë dëshmu historike se nuk janë grëks njërë që
është votën shtetin ato, sepse partia politike nëse hinë individ që janë të korruptuar, çaj njëri vjen pushtet dhe çaj ka më parë. Kjo është problemi. Secili duhet në partitë vetë të luftojë të keqe, e jo edhe prandaj janë ato inokat personale. Kur është në interes të shtetit të kombit, ne jena. Kemi për elemente tjera, kanë parti politike elemente në Kosovë sa të dush me përfituar të ratën. Dhe ke përvull kuptome? A ke mund me posi vetë lider të partive dhe klapa e tyne të titullirin e nërshëm atë të titullirin që po ide? Mund të ta mojë që atë ide e me interpretu vetë edhe ty me të janonër? Edhe duhet autoriteti personet i duhet, sa të ka. Jo, që po ljokë që i mjetin, qatë për të mjetin dhe qatë. Shumë brindet. Dhe qatë më të nërshme. Faleminderit që ishit këtu të bashkë me ne. Teleshikues të dashur, ju përshëndesim ngrohtësisht këtu nga Zvicra. Ishim së bashku me zotin Tun Qetaj dhe zotin Sejk Tahiraj. Deri në emisionin e radhës, miru pafshim, natën e mirë.